Zolidedej, në fakt, ka disa javë që i gjithë teritori i vëndit, jo vetëm ne, po po si gjithë Europa dhe Balkani, ka temperatura mjaft të nxehta. Jemi në pragun e një vale të dytë, kam përshtypjen tani, dhe patjetër që janë hasur përgjegjësi të shumta edhe përsa i përket zjarreve. Por jo thjesht zjarre, por zjarre në zona të mbrojtura. Aty ku ndoshta keni edhe ju atë përgjegjësinë për përmbrojtjen në mënyrë konkrete. Si duket situata dhe ku janë konstatuar problematikat më të mëdha? Tani do të themi, ju thatë me drejtë, është vale dytë sepse patëm një val parë, në mes patëm Shira, që për ne ishin bekim sepse na ndihmojnë në ruajtjen e natyrës që ne mbrojmë. Sigurisht që zonat e mbrojtura janë ajka e natyrës dhe biodiversitetit në vendin tonë, kështu që nga pikpamje kanë vlera më të madhe në ndarje natyrore, dëmtimi i tyre automatikisht sjell dëm ekonomik, por dhe dëmtime të tjera të biodiversitetit. Gjatë fazës parë patëm një zjarr goxhat madh në Malin e Tomorrit, që është park kombëtar, zjarr i cili zgjati shumë gjatë dhe patëm frikën që mos zbriste në pjesën e poshtme, sepse zjarri ishte në pjesën e lartme. Këtu hap një parantezë dhe them që në përgjithësi në zonat tona malore ne kemi të vështirë të punojmë për fikjen e zjarrit, pasi janë zonat cilat nuk arrinë dot as me këmbë. Dhe nga ana tjetër, do të kemi parasysh që këto zjarre në zonat e larta sjellin problematik poshtë, sepse trungjet e djegur ose shkëndija të zbresin poshtë, atëherë zjarri merr një situatë më problematike. Zjarri tjetër ka qenë, po që nuk doli shumë në media në Divjak dhe ne arritëm ta kapim në kohë, se te këtë përsëri hapim parantezë, në qoftë se ne arrim të jemi në vendin e zjarrit brenda 2 orëve të para, jemi shumë të suksesshëm në parandalimin e përhapjes tij. Dhe aty patëm sukses në parandalimin, sepse do të ishin katastrofe madhe në Divjak, po të merrte pyll ishte pamundur pa pasaj të vazhdoje. Po dhe në Valbon patëm një rast zjarri që u kap në kohë dhe që ne arritëm ta ndalonim. Tashmë kemi një vatrë zjarri në majën e Krujës. Jemi vazhdon ditë aktive, dje menduam që e izoluam dhe e fikëm. Sot si duket nga era dhe nga nxehtësia përsëri mori në disa vende, pra zjarri ndizet. Ndoshta për tregtuesit është e mirë të kuptohet mekanizmi. Shumë herë, duke qenë se janë pyje që kanë një torf dhe gjethe të depozituar në fundin e saj, ju nuk shihni shumë zjarr, por shihni shumë tym dhe kjo shkakton në popullat një tmerr. Frikë, si themi, nga zjarri, ndërkohë që është vetëm tym. Nga ana tjetër, ky është shumë i rrezikshëm nëse nuk arrin të shkosh deri në vend për ta fikur, sepse është një zjarr që ruhet poshtë. Dhe në momentin që fryn një herë, ai e ndez për një herë atë, sepse është shkëndija, dy thjesht. Tani, themi dhe këtë që në përgjithësi zjarret ne mendojmë që janë të qëllimshëm. Por, dhe kjo lidhet me barindë, kjo lidhet njëherë me përfitimin e tokave, kjo lidhet ndoshta edhe me konflikte pronash, dhe këto duhet jenë, si thuash, ajo pjesë që na mërzit dhe na shqetson më shumë, sepse janë të qëllimshëm. Ka dhe raste, si që ka qenë, mendojmë këtë të morët, që kanë qenë njerëzit që mbledhin bim mikësore, dhe që natën për të ngrohur ndezin i zjarë, dhe nuk janë të kujdesshëm për ta figurat zjarë, dhe në momenti që aji është ndezur, era bënd vetëm për shpëndarjen e shkëndija. Jemi një fazë që do të thoja, po punojmë shumë në teren, duke folur me barin, duke folur me pronarët e tokave, që mos ndezin zjarë dhe mos shkaktojnë asnjë lloj se tu është problematike që lidhet me këto lloj gjëra. Nga ana tjetër, kemi vënë të gatishmërinë tonë edhe njerëz shtesë që janë lidhur me komunitetin ose me elementë tjerë, pra grupe tjerë interesi, për të lajmëruar sa më shpejt për sa i përket zjarrit. Jemi në gjithë në terren duke vërtetuar shenjat e para të zjarrit, sepse siç ju thash, nëse arrim ta kapim shpejt, ne mundem ta fikim zjarrin sepse është një territor tepër i vogël. Pjesa tjetër që është ka të bëjë me dëmin ekonomik, mund të them që me përjashtim të pjesës së Tomorrit u patëm rreth 10-15 hektar dëm ekonomik që lidhet me lëndë drusore, pra me drurin. Ne i themi që këto janë zjarre përshkues, domethënë zjarri arrin të djegi në pjesën sipërfaqësore, po nuk arrin të hypi lart në pjesën e trungut pemës, i cili arrin të rigjallërohet mbasi fiket zjarrit sepse nuk ka shkaktuar dëmet më dhaja.
Dhe ne I ndajmë të pra përshkueshmëria e zjarrit mund të jetë shumë më e madhe, dëmi që I shkakton mund të jetë më I vogël, varet pastaj se ku arrin të hypin në kurorën e bimësisë. Çfarë kosto kanë pasur pra këto pikërisht këto zjarre? Si e konsideroni ju problematikë shumë të madhe dhe djegje shumë të madhe, vëmendje shumë të madhe, apo në bazë të kësaj që po më thoni duket se dëmet janë pak më të vogla nga kësa duket? Ne nuk kemi bërë akoma një përllogari, sepse zjarri I tumorit akoma është në fazën e tij përfundimtare dhe tashi specialistët tan shkojnë dhe masin të gjithë lëndën ndrusore që është dëmtuar, pra që është djegur. Dhe në fund të këty bëjmë një proces vlerësimi të dëmit që është shkaktuar në pyet. Dëmet përgjithësisht tani do të themi që janë të lehta, nuk kemi dëme të mëdha ekonomike. Dhe unë shpresoj që të vazhdojë edhe një çik, kemi frikën tani po fillojmë të lajmërojmë edhe në komunitetin e gjerë dhe në rrjetet sociale që njerëzit janë tepër të kujdesshëm, sidomos me ndezjen e zjarreve natën, sepse në këto zona malore natën është e nevojshme pranimi e zjarrit për të ngrohur. Dhe kjo nuk është gjë e keqe është që s'duhet ta lësh zjarrin e ndezur, pra duhet ta fikësh deri në fund në momentin që largohesh. Dhe pjesa tjetër është që punojmë me barin, siç e thash, me atë tashtuquajturin përfitimi kullotave, e cila është një nga metodikat e vjetë që është përdorur dikur dhe që sot ndonjëherë aplikohet. Vënia e zjarrit në këtë periudhë që ka era të forta dhe ka një thatësirë shumë madhe, është tepër e rrezikshme. Sepse nuk fiton më kullot, po djeg pyllin dhe ti, do më thëmë, bërë një dëmë shumë të madhë. Fatkesisht, të është aktu mund të vëm gishtin tek proceset gjysore, ne nuk kemi akoma njerës të dënuar, ose janë shumë pak njerës dënuar që janë kapur dhe që janë gjetur që kanë pasur zjarë vënje me dashi. Nga në tjetër, nga pipam institucionale, kemi një bashkëpunim shumë të mirë me mërgjinat civile, Ne komunikojmë drejt për drejt me ato nëpërmjet personave të kontaktit, me zyrën operacionale që është vënë në dispozicion. Jemi nga institucionet që mendoj që punojmë vazhdimisht me ta, sigurisht dhe bashkit. Dhe drejt të ashtëmjet du të them që jemi të knaqër, biles në Malet Omorit, mos nga bom, nga pas mbi 20 rrug të helikopterit, pra ne llogarisim në rrug të në vendodhje të helikopterve që kanë pasur edhe stafin ton për të gjetur vendin e duhur ku duhet bëhesh hedhja e ujit. Deri tashmë jemi në fazën që jemi me pak dëme. Shpresojmë që kjo valë të nxehtë që po vjen mos hapi plak të reja. Kam ndjekur me shumë këshëri dhe këto djegjet e ullinjve dhe këto dëmtimet si thua është të pakuptimta në territore bujësor, të cilat vërtet janë alogjike dhe nuk arrit të kuptoj sepse djegë një ulliri nuk I sjell dobi asnjëriu. Megjithatë thash, këto janë edhe një konflikte tokësh midis pronarëve që arrin të arrin deri në pikë ekstreme që dëmtohet shoqëria, nuk dëmtohet me individ, dëmtohet shoqëria. Pak më parë kur flisnim edhe ju thatë që sot jo vetëm në Shqipëri, po në të gjithë botën, këto ekstremet e klimës po vijnë re tepër ndjeshëm. Si në pjesën e zjarreve në jugut të Italisë dhe përmbytje. Dhe këtu hapet një nga ato debate të mëdha që bota po bën sot, që ndryshimet klimatike, që dikur u quajtën si gjë e vogël, sot po demonstrojnë me fortë që natyra po hakmeret ndaj njerëzve për ato gjëra dhe për ato elemente që ne nuk kemi kujtuar sa duhet. Dhe këtu mendoj që edhe lëvizja botërore po fillon të ndërgjësohet më shumë, jo vetëm në vendin tonë. Që duhen marr masa sa më shpejt të mundur. Nëse dje flisim për afate kohore për marrjen e masave, sot nuk kemi më në komoditetin që të flasim për afate më teshme. Sot duhet aktivizohet çdo veprim sot. Jemi në fazën që natyra vërtet po hakmerret në një mënyrë edhe me hungje jetësh njerëz që është shumë e dhimbshme. Por që në fundit do të ta shohim tek burimi I keqes, jo tek efekti I menjëhershëm që e shkakton përmbytja ose shkarjet e dheut ose djegjet. Janë gjithë të lidhura në kompozimin e një sjellje jo të mirë të njeriu ndaj tokës, natyrës, dhe sigurisht kjo ka domethënë duhet marr masa dhe ka mundësi që të përmirësohet. Zotit edhe përveç zjarëve që janë në gjithë territorin e vendit, por që normalisht nuk janë zonat mbrojtura, dhe akti zjarë që ju përmendët në Kruj, që është në zonë të mbrojtur,
Vazhdon të jetë ndonjëzë atraktiv që është në një direksion të tuaj? Deri më tash ne nuk kemi, kemi vetëm një vatra zjarre si tash në Kruj, sot ne raportojmë gati çdo ditë. Nga ne kemi sektorin monitorimit që i themi që brenda si thua minutit ne lajmërojmë për këtë punë, ne lajmërojmë qendrën zyrën operacionale. Për këtë punë ne kemi vetëm një zjarr. Tash po punohet. Po punohet me këtu hapim një parantezë të madhe për sërish sepse ne nuk është se kemi mjete shumë të mëdha. Ne kemi disa i themi kështu rezervuar shpine me pompa dore që majnë deri në 15-20 litra ujë. Për shkak të terrenit të vështirë. Për shkak të terrenit të vështirë. Dhe ne nuk kemi as makina zjarfikse, shumë herë punojmë me mjete rrethanore, njerëzit në një farë mënyrë bëjnë ironi me punën tonë, sepse ne përdorim për të fikur zjarrin, përdorim thupra, shkopi ose degë, cilat i kpesim aty, adaptohemi me mjetet që kemi, nuk është për të bërë ironi. As për të kritikuar shtetin. Është pamundur që të shkojë një makinë zjarfikse në ato nivele. Është pamundur që në një kohë kaq të shkurtër ne të pajisim të gjithë trupat tona me pajisje. Dhe nga ana tjetër nuk kemi njerëz dhe këtu duhet të thënë që jo gjithmonë komunitetet që banojnë atë zonë janë disponibël për të ardhur bashkë me ne me punëmarrësit tanë në zonat ku ka rënë zjarr. Ato dëgjojnë vetëm kur vjen pranë banesave të tyre, por kjo nuk duhet të ndodhë. Dhe nuk është se kanë mbështetje nga komuniteti. Jo gjithmonë, duhet të thënë që ka komunitete që janë shumë më të ndërgjësuar dhe vinë, por që ajo që duhet të themi është që ne nuk kemi shumë mjete, dhe kjo është normale, nuk kemi arritur dot pajisjen me gjithë mjetet e nevojshme, por pjesa tjetër është që edhe sikur të kesh mjete, është shumë vështirë, janë vende që s'ka rrugë, nuk mund të shkojë një makinë. Ne po mundohemi që bashkë me emergjencë civile të ngrejmë një projekt për pajisjen me makina 4x4, të cilat mund të shkojnë deri në një farë vendi me rezervuara uji të ngarkuar që mund të çojmë ujin dhe me pompa shpine që mund të fikim. Mund t'ju them një shifër shumë një detaj shumë thjesht në Berat, pra në Tomor që ne kishim zjarrin, njerëzit bënë çdo ditë 2 orë deri 2 orë gjysmë për të shkuar deri ke zjarri. Duhet punonin gjithë ditën me eshin bukë me vete dhe pasaj duhet të theshin po prap 2 orë gjysëm për të ardhur në shtëpi. Dhe ne e bëshim këtë me turne që mos ta linim zjarrin atje. Ka ardhur ushtria dhe ushtarët po bëshim për këtë punë dhe me gjithë civile. Pra, është kollaj të flasësh në jashtë, është shumë e vështirë të jesh brenda. Para 3 vjetësh mund të them që kemi pasur edhe rast rrezikshmërie sepse njerëzit nuk e njohin shumë efektet e zjarrit. Zjarret ndonjëherë vijnë edhe në formë rrethore dhe nëse ti gabon të futesh brenda me idenë për të fikur zjarrin, atëherë është shumë rrezikshme. Këto janë leksionet që inxhinierët e pyjeve i bëjnë dhe ne, duke qenë se kemi këtë lloj stafi, tentojmë që të jemi udhërrëfys, por edhe pjesëtar të asaj forcës së parë, të impaktit të parë. Por me njerëz që kemi, ne vetëm aq mund të bëjmë, pastaj duhet të jenë më shumë forca të komunitetit, të jetë ushtria që mund të na ndihmojë, sidomos kur zjarri merr për masa më të mëdha. Zotë, edhe një pyetje të fundit, lidhje kur arrihet ajo pika, po themi, që një zonë mbrojtur duhet të angazhohen helikopterë për të shpotit në zjarë? Do të ketë për masa, qatë për masa do të marrë në zjarë që të ketë një vëllën të fjotë? Në përgjithësi, ne nuk kemi një manual ose një përcaktim të sakt të sipërfaqe. Ajo që ne përcaktim si domosdoshmëri është kur njerëzit tanë, masë janë terren, e shofin që kanë të pamundur, pra zjarë, si thua, ka marrë atë inerci dhe atë hof, që njerëzit në terren nuk mund të bëjnë të gjë, sepse është shumë pak probabel që të fikish. Dhe atëre, ne lajmërojmë qendrën për ndihmë për helikopterin. Mos kujtoni se dhe helikopteri është në dispozicion tonë, se janë shumë zjarë në erë që ndodhi. Ajo që themi që në përgjithësi e dëgjojmë dhe nga emergjenta civile, që në fillim duhet të shkojmë ne. Pra ne zbatojmë një procedurë të tillë, ne shkojmë vetë, përcaktojmë zonën, dhe kur shohim që zjarri ka kaluar për masat normale të një lufte me 5-6 veta, me 10 veta, me 20 veta, atëherë ne automatikisht lajmërojmë për ndihmë emergjencë civile.